Unioni i gazetarëve të Shqipërisë ka zhvilluar një takim me ministrin e Shëndetësisë Ilir Beqaj për çështjen e kurimit të gazetares Irena Vreto. Kreu i Unionit Aleksandër Çipa u shpreh se nga ministri morën premtimin që çështja do të shikohet me përparësi. Ai theksoi se të hënën komisioni do të rishikojë mundësinë e kurimit. Në takimin që patëm me ministrin e Shëndetësisë zotin Beqa, ne morëm një angazhim prej tij që do të përforcohet kujdesi mjekësor, do të shikohet edhe njërë çështja e barnave që i janë miratuar për të respektuar regjimin e domosdoshëm. Ndërkohë, ministri i Shëndetësisë Ilir Beqaj tha se është interesuar për rastin në fjalë dhe për vijimësinë e furnizimit me medikamentet përkatëse. Dhe unë jam interesuar, ka qekur një moment për të siguruar fillimisht vijimësinë e furnizimit me atë barë, që dhe ajo duhet mjekohet, këto që e kemi garantuar, dhe do vazhdojmë të garantojmë. Në momentin që Komisioni Ndërspitalor do të thotë që, sigurisht, për këtë lloj sëmundje, ne si mjekësi shqiptare jemi të paaftë për të shkuar më shumë, por ka mundësi, atëre vihet lëvizje. Mekanizmi që ka Ministria e Shëndetësisë për me ato vende që ne kemi bashkëpunime. Unioni i gazetarëve shqiptar i drejtohet kryeministrit të vendit zotit Edi Rama të reagoj dhe në mbledhjen më të afërt të qeverisë të mundësoj miratimin e një shume për përballimin e shpenzimeve për kurimin e gazetares me mbi 3 dekada jetë profesionale në shumë media të vendit.